Qimo? Hama, nga bohesh? Veturome! Leje, vlla, se jam smur në protest gjithë natën. Që do në protest ti, më shoku, po kalamoje ti, po rrimur burë si zotnik i shpia jote. Ha më leri këto, po më gjej ndonjë nga këta mjekët e mushkrive njefti, se janë ftofë buk. Po më doktor Pllumi, më i miri që kemi. Ku e ka klinikën kë? Na të jap adresën. 20 Oberkampfstrasse, München. Po qimo një qik më larg, s'kishe, vlla, në Kanada, për shembull, në gjokë kështu. She, si po. Mirë më shko ke doktor Zefi, ke dera shtëpisë ke. Adresën s'ja di, po t'jap numrin e telefonit. Ma e shëni. 0 0 0 3 9 3 3. O, qimo, që numri është kjo, vlla? Po në Itali, vlla. Në Tiron ke, vlla? Po, më, doktor Çati. Kush është këmë? Chat GPT-ja. Qimo, lene, vlla, se po i fuzi çajt nxehtë dhe po shkoj prap ke protesta, se më mirë më del ashtu. Hajde, mirupafshim.